Banorët e lagjes numër 13 në Durrës, kryesisht të lagjes së njohur me emrin Arapaj, dolën në protest për të kërkuar zhbllokimin e rrugës në segmentin Ura e Shkozetit Plepa. Pak muaj më parë, semafori i cili shërbente për banorët që të kalonin nga njëri krah i rrugës në tjetrin, u prish dhe për të evituar aksidentet, drejtoria e rrugëve vendosi disa bloqe betoni, duke e bllokuar kalimin e këmbësorëve. Në këto kushte banorët, por edhe drejtuesit automjeteve, duhet të udhëtojnë rreth 1 kilometër për të kaluar në krahun tjetër të rrugës. Por teksa drejtuesit automjeteve të detyruar ashtu veprojnë, ndërsa këmbësorët rrezikojnë jetën duke kaluar me shpejtësi rrugën. Në këtë segment, makinat lëvizin me shpejtësi dhe kjo e bën edhe më të rrezikshëm kalimin e këmbësorëve nga njëri krah në tjetrin. Banorët thonë se vendosja e këtyre bloqeve i ka bllokuar dhe ndjehen të izoluar nga pjesa tjetër e qytetit. Banorët thonë se gjatë viteve të fundit në këtë segment janë regjistruar me 10 aksidente me pasoja të lehta dhe të rënda. Për shkak të aksidenteve të shumta, banorët e kanë pagëzuar këtë rrugë si rruga e vdekjes. Ta hapet rruga e të verë një targa, pjeta shkruaj rrugë vdekjes. Këtu luftojnë fëmija, moshat e mesme të rinë të me vdekje. Të thash ja ku është, e që të ajo shtylla fotografoje. Nipi im këtu, tër televizorët e marë. Buri tjetër atje, një tjetër akoma të spital. E ta dhe në rrugë vdekjes, ti jemi reate dhe ata pe ne edhe ne pe atyre. Shteti ka detyrim ndaj nesh. Po, ju çfarë? Për desa jemi taksa paguës të rregullt, pse jo shteti ta bëjë një mbikalim këtu këne, të kalojnë fëmijë, të kalojnë si njerëz. Jo të kalojmë çdo ditë me frikë. Po vitën njerëz për ditë. Qeveria se me dorë në zjarë fare, as do me ditë sa popull. Sa ma forë të thonë? Ma që sa forë, e një kamër shpesie, dhe vehe të dy në rrugë. Që të dalë i policia. Dhe kamërën, dhe së në forën, ose më mbi kalimi në përësër. Në atë zoni që është mbi kalimi, nuk kalon absolutisht asë njëri, ose mund kaloi 5 njërës në ditë, gjithse. Kurse këtu, kur kalon e gjithë lagja që është kryzimi, është si do mos doshim që të vijet mbi kalimi. Ne nuk kemi me vel rrug dalje me nga zona jonë për të kaluar në lagjën e plashtë. Aty ne kemi ambulancën e gjitha, ne kemi poshtë në plashtë. Fëmija çdo ditë me vel kalojnë me vel këtu nga momentin moment që janë të rrezikuar me vel nga makinat. Kush ka fëmijë të vogël çdo ditë i shoqëron me vetë fëmijët, edhe i merr edhe i çon. Protestuesit kërkojnë të rregullohet semafori dhe të largohen bloqet e betonit ose të ndërtohet një mbikalim. Ata kërcënojnë me përshkallëzim protestash nëse propozimet e tyre nuk merren parasysh nga Ministria e Transporteve dhe Infrastrukturës.